në qytetin e Durrësit në rrugën kryesore nga Mazoleumi drejt institucioneve të gjykatës dhe prokurorisë, ku shtrihen dhe lagjet me numër 11 dhe 17, ka nisur puna për shtrimin e rrugës. Pas punimeve që ndërmarrja e ujësjellës kanalizimeve Durrës kreu këtu, investime që kishin si qëllim dhe realizuan përmirësimin e furnizimit me ujë të pishëm të banorëve të kësaj zone. Që në orët e para të mëngjesit, mjetet e ndërmarrjes ujësjellës kanalizimeve Durrës kanë nisur nga puna për shtrimin e rrugës, duke shmangur kështu krijimin e një trafiku të rënduar në këtë pjesë të qytetit. Punimet kanë nisur me kapacitet të plot, ndërkohë që mjetet e shtrimit të asfaltit shihen të punojnë në rrugë, ndërsa është realizuar më pas procesi i nivelimit. Për shkak të mos bllokimit total të qarkullimit rrugor në këtë nyje të rëndësishme të qytetit, policia rrugore ka lejuar lëvizjen e mjeteve vetëm me një sens kalimi. Mjetet kanë vijuar nga puna për shtrimin e rrugës në të gjithë gjatësinë e saj dhe, siç parashikohet, ato do të përfundojnë shpejt, duke i dhënë fund kështu dhe shqetësimit të qytetarëve, veçanërisht drejtuesve të mjeteve. Ndërmarrja e ujësjellës kanalizimeve Durrës, që prej muajit shtator punoi për zvendësimin e tubacionit të furnizimit dhe shpërndarjes së ujit drejt tepos me numër 1 të qytetit, duke realizuar optimizimin e rrjetit dhe përshtatjen e tij me prurjet e ujësjellës të ri. Konkretisht u ndryrë në lagjet me numër 11 dhe 17, që e cila krijoi dhe kaos në qarkullimin automjeteve, që tashmë do të marrë fund. Zvendësimi i rrjetit të vjetër është pjesë e projektit të qeverisë shqiptare me kredi të Bankës Botërore, që përfshiu të gjithë investimet për ujësjellësin e ri, optimizimin e rrjetit, instalimin e aparatëve matës, si dhe ndërhyrjen në kanalizimin e ujrave të ndotur. Kjo ndërmarrje ka kryer edhe më parë punime të ngjashme për ndërimin e rrjetit dhe lidhjet me depot që furnizojnë me ujë të pishëm qytetin, gjë që ka garantuar furnizimin normal me ujë në të gjitha zonat e Durrësit. Me përfundimin e punimeve për shtrimin e rrugës në ato pjesë ku ndryr për shtrimin e rrjetit ujë të pishëm, marri fund kështu problematikat që lidhen me infrastrukturën rrugore në këtë pjesë të rëndësishme të qytetit të Durrësit.